Informacion për pasagjerët për fluturimet e vonuara apo të anulluara. Nëse keni pasur një fluturim të vonuar mbi 3 orë apo të anulluar, sipas të drejtës ligjore për pasagjerët, ju keni të drejtë për kompensimin financiar në vlera 250 euro, 400 euro dhe 600 euro në varësi të distancës së fluturimit dhe kohës së vonesës. Zyra jonë ofron të gjithë procedurën pa pagesë. Pra e gjithë procedura nga fillimi deri në fund është pa pagesë. Ju paguani zyrën tonë të avokatisë vetëm në rast suksesi. Siç është shembulli konkret i pasqyruar me këtë foto, që klienti ka marrë kompensimin pasi avioni ishte vonuar më shumë se 3 orë. Nëse jeni gjendur para një situate të tillë apo keni një mik, një shok, një familjar që është vonuar avioni mbi 3 orë apo ju është anulluar fluturimi apo nuk është lejuar të hipi në avion për shkak të shitjes biletës dy herë, mund të na kontaktoni në numrin e telefonit apo në WhatsApp që e gjeni në profil.